5 muaj më parë ishte një ngrehinë e rënuar, e rrethuar me fera. Fal investimit të bashkisë biblioteka nr. 4 në kryeqytet, e cila do të mbajë emrin e gjuhëtarit dhe përkthyesit të njohur shqiptar Petro Zhej, është ndryruar në një hapësirë leximi moderne për komunitetin. Mbaj mend ditën e parë kur kemi hartu mbuluar me ferra, me shkure, tokë xhanun këtu, tokë xhanun atje, një gur, një mjet rrethanor, një karrige, një ark, një bidon. Ky është proces. Është pak si çirosh oriz. Kokër në kokër duhet ta kalosh orizin, gjesh kokrat e zeza. Pra nuk është diçka që bëhet duke nejt në kafe dhe duke dhënë mend çironi Tiranën. Por ama vjen duke çiruar territor hap pas hapi. Kryebashkiaku theksoi se investimi tek bibliotekat është investim për dijen dhe për të ardhmen. Sot është një ditë e mirë për Tiranën. Është një ditë e bukur për Tiranën sepse besoj që civilizimi ku ne përkasim, ai i librave, ai i dijes, ai i shkrimtarëve, ai i njerëzve të mençur ka bërë një avancim ndaj asaj racës tjetër, të bingove, të lotove, të basteve, të logjeve. Edhe besoj për gjitha këto arsye, ne duhet insistojmë që ky civilizim që ne përfaqësojmë, i librave, i dijes, i qenit konstruktiv, i qenit pozitiv, i qenit me energji të mirë, duhet prevalojë dhe duhet fitojë betejat me industrinë e basteve dhe të lotove. Erjon Velia u shpreh se sfida e shoqërisë së sotme, përfshi edhe institucionet shtetërore, është të heqë fëmijët nga pajisjet teknologjike dhe t'i kthej ata tek libri.